Efekti i kaskadës. Një e metë e sistemit kozmik që këto katër shenja do ta shfrytëzojnë. Përshëndetje. Algoritmi kozmik ka një gabim masiv, një e metë e sistemit që po ndodh tani. Kjo njihet si efekti i kaskadës dhe ju jep mundësinë të shfrytëzoni një rreth fatlum të pafund. Kjo do të thotë që një fitore e vogël, PSH, një mesazh, do të shkaktojë një zinxhir suksesesh, punë, pasuri, dashuri. Vetëm katër shenja janë të pozicionuara për të shfrytëzuar këtë e metë. Kjo është më shumë se fat, është një hakmarrje e drejtpërdrejtë ndaj vonesave. Mos e humbisni këtë moment. Cilat janë katër shenjat e zgjedhura dhe cila është pika e fillimit të kaskadës për ju? Nisemi menjëherë. Bricjapi. Pika e fillimit të kaskadës për ju është një gabim i bërë nga një autoritet ose një figurë e fuqishme. Kjo e metë kozmike nuk do t'i dëmtojë ata, por do t'ju japë një mundësi të papritur. Për shkak të një zhurme në sistemin e tyre, ju do të merrni një detyrë, një promovim, ose një leje që normalisht do t'ju duheshin muaj për ta fituar. Ju duhet ta kapni këtë shans me kurajë dhe profesionalizëm. Veprimi i vogël që do të shkaktojë reaksionin zinxhir është, thjesht pranoni detyrën. Në 72 orë, kjo do të ndryshojë totalisht statusin tuaj financiar, i cili më pas do të sjellë një siguri emocionale që po e kërkoni. Jini vigjilent, kur ju ofrohet diçka që duket shumë e mirë për të qenë e vërtetë, pranojeni. Ky është universi duke ju dhënë rrugën më të shkurtër drejt majës. Gaforrja. Pika e fillimit të kaskadës suaj është një rikthim i një personi nga e kaluara që ju kishte dëmtuar emocionalisht. Ky rikthim nuk është për të rindezur lidhjen, por për të ndezur fatin tuaj. Kjo e metë e sistemit i detyron ata të rikthehen për t'ju ofruar një zgjidhje, një falje, ose një detaj që ju mungonte. Veprimi i vogël që do të shkaktojë reaksionin zinxhir është, dëgjoni atë që thonë pa investim emocional dhe jepni faljen finale. Kjo çlirim i thjeshtë emocional do të hapë rrugën për bollëkun financiar dhe do të sjellë një person të ri në jetën tuaj, i cili do të jetë më i përshtatshëm se kurrë. Kaskada juaj nis nga shërimi i një plage të vjetër. Mos e injoroni mesazhin e tyre, por mos e lini të destabilizojë paqen tuaj të brendshme. Akrepi. Pika e fillimit të kaskadës suaj është një zbulim i papritur rreth një sekreti të fshehur, ndoshta brenda familjes ose në një kompani ku keni investuar. Ky nuk është një zbulim negativ, por është e meta që ju jep një informacion kyç, i cili mund të përdoret për të avancuar pozicionin tuaj. Universi po ju dorëzon një hartë të thesarit. Veprimi i vogël që do të shkaktojë reaksionin zinxhir është, përdoreni këtë informacion me mençuri, jo me hakmarrje. Kjo do të sjellë një fitore ligjore, një ndryshim të papritur të pasurisë, ose një mundësi transformuese për të shpëtuar dikë. Për shkak të kësaj e mete, ju po merrni fuqinë e kontrollit të fatit tuaj. Kaskada juaj do të shkaktojë ndryshime të thella, duke filluar nga shëndeti juaj shpirtëror e duke përfunduar me ripozicionimin tuaj total në karrierë. Virgjëresha. Pika e fillimit të kaskadës për ju është një detaj i thjeshtë organizativ që e keni neglizhuar. Kodi juaj i vjetër i stanjacionit ju detyronte të ishit të përsosur, duke ju bërë të humbisnit shumë kohë në analizë. E meta kozmike do t'ju detyrojë të bëni një gabim të vogël organizativ, PSH, të dërgoni një email te personi i gabuar. Ky gabim do të jetë shkëndija. Veprimi i vogël që do të shkaktojë reaksionin zinxhir është, mos e rregulloni gabimin menjëherë, por lejoni që ai të zhvillohet. Kjo do të sjellë një njohje të papritur me një person me ndikim, i cili do t'ju ofrojë një shans të pagabueshëm pune. Kaskada juaj fillon nga pranimi i papërsosmërisë. Kjo e metë e sistemit kozmik ju shpëton nga vetësabotazhi dhe ju detyron të hyni në ciklin e fitoreve të papritura. Efekti i kaskadës po shpërthen. Katër shenjat e zgjedhura. Jeni në prag të një reaksioni zinxhir të fatit. Gjithçka që ju duhet është të ndiqni veprimin e vogël fillestar që ju shpjegova. Mos e humbisni këtë shans për të thyer stanjacionin përgjithmonë. Për të manifestuar shfrytëzimin e kësaj e mete, shkruajeni në komente frazën. Kaskada ime filloi. Bëni like dhe shpërndani këtë mesazh jetik me këdo që ka nevojë për një zinxhir suksesesh. Shihemi në videon e dytë sot në mbrëmje.